Dytë rinju ekzekutuan me armë zjarri mbrëmjen e kësaj të mërkurë në qytetin e Klinës. Viktimat të moshës 20 dhe 21 vjeç ishin në një lokal kur u qelluan. Nga të shtënat njëri prej tyre humbi jetën në vend, ndërsa tjetri pak minuta më pas, teksa po transportohej drejt spitalit. Në vendin e ngjarjes shkoi menjëherë policia që bëri të mundur arrestimin e autorit të dyshuar pak minuta më vonë. Viktimat sipas drejtorit rajonal të policisë Shaban Shala u qelluan 4-5 herë. Ndërko prokuroria Sahid Degashi pohoi se ende nuk dihen motivet që çuan në këtë akt të rënd. Ajo tha se hetuesi ndodhe në teren dhe po ekzaminojnë vendin e ngjarjes me qëllim mbledhjen e provave. Mediat e Kosovës raportojnë se autori i dyshuar i krimit të dyfisht është djali i kandidatit të LDK-s për kryetar të Klinës, Besim Hotit,